Të tëftuarve për ditën e sotme, disa mendojnë se kemi shprehi të lexojmë libra, disa të tjerë mendojnë që nuk kemi shprehi të lexojmë libra. Nga ky moment, unë ju bëj thirrje që të telefononi në numrin e telefonit +33 487 576 77, po besoj që Gresa nga regjia ju ndihmon me numrat në ekran, sepse ndryshe ndoshta e kanë pamundur me telefonu. Faleminderit Gresa. Ishte tek pjesa se lexojmë libra, jemi shoqëri që kemi shprehi leximi libra. Pse mendon kështu? Vetë pse punon në... Jo, asëse, për kontrazi në bazë të eksperiencës që e kom në librarin duka gjini si komers specialist dhe në bazë të kërkesës online që ne kemi prej orës 8 deri në ora 9 të mbrëmjes, onë e lirish mund të them se po flasë për një 70% të vendit tonë që kanë shprehi leximi. Dhe vlen të theksohet që brenda këti 70% që nuk po flasë vetëm për të rritër, por po flasë edhe për fëmi, është një sen shumë i mirë, sepse qysh në moshë të ardhshme ne e fitojmë, domethënë shprehi. Edhe duke u nisë në bazë të asaj që unë përballem çdo ditë, unë mund të them që po. Ne jemi një shoqëni që kemi, domethënë, shprehi leximi dhe jemi duke e rrit në vazhdimsi. E kuptoj. Para se të kalojmë tek pjesa jove, të marrë dhe mendimin e idesë, sepse edhe kjo ishte tek pjesë kategorisht po, që kemi shprehi të leximit. Se mendon ashtu edhe ndoshta pse